Detajet të reja nga ndarja Arban Osmanit, bashkëshorti moderatores Braktis Shqiprin. Pas rreth 16 vitesh martesë, moderatorja e emisionit dua të bëjë të lumtur Arban Osmani është në prag divorci me Ardit Keron, bashkëshortin e saj. Fryti martesës e gjatë është dhe djali tyre me emrin Jon. Si pas burimeve të fundit, Arbana me bashkëshortin e saj nuk ndajnë të njëjtën çati, thuhet se ajo po nis një jetë re me birin e saj. Si pas medjeve, Arbana me bashkëshortin e saj nuk ndajnë më të njëjtën çati, thuhet se ajo po nis një jetë re me djalin e saj. Po ashtu, një tjetër detaj që dëshmon ndarjen e tyre është mosmbajtja unazës në gishtin e martesës nga moderatorja. Kjo është vënë re në fotot e saj të fundit në Instagram, si dhe në emisionin që ajo drejton. Sa kaq, informacionet të reja kanë dalë në dritë lidhur me ndarjen e tyre. Burimet konfirmojnë se partneri i saj pas ndarjes ka udhëtuar për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të kaluar situatën e vështirë. Pavarësisht gjithçkaje, ende nuk kemi marrë një konfirmim zyrtar nga vetë Arbana, e cila si gjithmonë është mjaft e rezervuar kur bëhet fjala për jetën e saj private.